Faleminderit, zoti Roni, nderuar pjesëmarrës. Ministria e Punëve të Brendshme është mjaft e interesuar që të marrë dhe të mbajë shënim për të gjitha gjetjet e këtij studimi dhe po ashtu komenteve tuaja, duke shfrytzuar këtë rast për të falenderuar ekspertët dhe ekipin e IDM-s që ka punuar për një kohë relativisht konsiderueshme për të hartuar një studim të plot dhe me sa shoh edhe një plan veprimi lidhur me parandalimin dhe luftën kundër ekstremizmit dhunshëm dhe radikalizmit, që është një prioritet absolut i qeverisë shqiptare, është një prioritet dhe një sfidë e rajonit dhe sigurisht e çdo vendi demokratik që nuk lejon të kërcënohet dhe vlerat të kërcënohen nga rreziku i ekstremizmit dhunshëm që vjen dhe mund të vijë të bëhet gjithmonë më i madh në rast se ne nuk ndërmarrim hapa konkret me rezultate të qëndrueshëm në kohë. Në shtator të vitit 2014, presidenti Obama u bëri thirrje vendeve anëtare të OKB-s që të bëjnë më shumë përpjekje për ta trajtuar ekstremizmin e dhunshëm në rajonet respektive. Që aso kohë është theksuar më shumë se një herë dhe është bërë pjesë e agjendave të çdo vendi, domosdoshmëria për të pasur një qasje dhe një përpjekje të koordinuar, fillimisht brenda secilit prej vendeve, ndërmjet agjensive, ndërmjet komuniteteve, komunitetit fetar pa asnjë dyshim, shoqërisë civile me rolin kyç që ka, medias dhe të gjithë aktorëve që mund të kenë kontribut të rëndësishëm në aktivizimin tonë përbashkët kundër radikalizmit dhunshëm. Është kjo arsyeja pse qeveria shqiptare ka filluar dhe po harton një strategji dhe një plan të qartë masash për t'i bërë ballë një fenomeni që nuk njeh as kufi shtetëror dhe nuk bën asnjë dallim dhe që ka dëshmuar që ka rrezik jo të vogël për vlerat e çdo shoqërie. Lufta ndaj radikalizmit fetar dhe ekstremizmit dhunshëm është një prioritet absolut i Shqipërisë, në kuadër të qenit pjesë e Aleancës kundër terrorizmit bashkë me partnerët amerikanë dhe euroatlantik. Samiti kundër ekstremizmit dhunshëm i organizuar në Tiranë me iniciativën e Departamentit të Shtetit dhe qeverisë shqiptare, me njëherë pas samitit të Washingtonit, ishte një mënyrë shumë e mirë për treguar prioritetet e qeverisë tonë në kuadër të partneritetit ngushtë me partnerët në luftë kundër ekstremizmit dhunshëm dhe për ta çuar koordinimin ndërmjet qeverisë, institucioneve, shoqërisë, komuniteteve lokale në një nivel tjetër, duke dhënë një sinjal të fortë se Shqipëria luan dhe do luajë një rol kyç në luftën kundër këtij fenomeni brenda vendit, në rajon dhe në bashkëpunim me partnerët. Kundërvënia ndaj radikalizmit dhe ekstremizmit dhunshëm duhet dhe do përfshi gjithë aspektet parandalues të luftës kundër terrorizmit, si dhe të gjitha ndërhyrjet që duhet bëjmë bashkarisht për të bllokuar dhe për të mos i hapur rrugë ideologjive dhe lëvizjeve ekstremiste, të cilat në një mënyrë ose në një tjetër synojnë promovimin e dhunës. Përpjekjet për realizimin me sukses të këtij aksioni gjithëpërfshirës trajtojnë shkaqet rrënjësore prej cilave buron ekstremizmi përmes angazhimit të drejtë për drejtë të komunitetit. Ne kemi theksuar disa herë dhe besoj kjo është qasje e gjithëpranuar nga të gjithë aktorët se përpjekja jonë për ta bërë vendin më të sigurt nuk është kurrë dhe nuk mund të jetë dot kurrë sipërmarrje e vetëm disa aktorëve në shoqëri, qofshin këto institucionet apo të tjerë, por mund të jetë vetëm sipërmarrje e suksesshme ku koordinohen energjitë pozitive të gjithëve.
përfshirë institucionet, përfshirë shoqërinë, përfshirë median, përfshirë qytetarin dhe rolin kyç që ka në garantimin e sigurisë në vend, fillimisht duke parandaluar dhe pastaj duke luftuar çdo tendencë që largësisht mund të çojë në qasjen radikale apo praktikat e ekstremizmit dhunshëm në çdo cep të vendit, në rajon apo dhe më gjerë. Toleranca fetare konsiderohet në Shqipëri si një ndër elementet kyç për kundërvënien e përbashkët ndaj radikalizmit dhe ekstremizmit dhunshëm. Jo vetëm në përpjekjen e përbashkët për të garantuar paqe dhe solidaritet ndërmjet qytetarëve dhe me akoma më shumë arsye ndërmjet besimeve fetare të ndryshme, por edhe si një shembull që e sheh komunitetin si oazë bashkëtese, të udhëhequr nga principet kundër radikalizmit dhe antikriminale, por mbi të gjitha nga frymëzimi i modelit shëndosh ose i modelit sakt të praktikimit të fesë, larg çdo tendence të dhunshme apo të ekstremizmit fetar. Parandalimi i radikalizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm, veçanërisht tek të rinjt, realizohet më mirë nëpërmjet angazhimit komunitar, me përpjekje të përshtatura për dinamikën lokale, veçanërisht nëpërmjet bashkëpunimit të institucioneve në nivel lokal, policimit në komunitet dhe partneritetit publik-privat. Dhe qeveria është dhe do të jetë mbështetëse e çdo iniciative komunitare nëpërmjet forcimit të partneritetit komunitar dhe koordinimit të gjitha burimeve njerëzore, financiare dhe informative për ta bërë shoqërinë më të sigurt dhe të aftë të parandalojë çdo tendencë ekstremizmi. Ndarja e re territoriale na imponon një rol të ri dhe qasje të re të zgjedhurve vendor, të këshillave bashkiak, por edhe të çdo agenti komunitar në 61 bashkit. Duke i dhënë rolin që duhet komuniteteve vendore, të zgjedhurve vendor dhe bashkëpunimit që duhet kenë me komunitetet fetare dhe institucionet vendore, shoqërinë, median lokale, për të ndërtuar mjedise më të sigurta në çdo komunitet dhe për të parandaluar çdo tendencë radikalizmi. Në këtë kuadër, ky studim që prezantohet sot është një kontribut mjaft i vyer edhe për qasjen institucionale të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe të qeverisë në tërësi, për ta konsideruar përpjekjen tonë të përbashkët një element kyç, pa të cilën do ishte shumë e vështirë adresimi në mënyrë të përgjithësuar i sipërmarrjes tonë për të luftuar, për të parandaluar dhe luftuar ekstremizmin e dhunshëm dhe radikalizmin. Ne jemi shumë të bindur që qasja ndaj terrorizmit dhe ekstremizmit dhunshëm nuk mund të jetë vetëm qasje represive apo qasja me instrumenta të sigurisë, por duhet të jetë një qasje shoqërore, edukative, duhet të jetë sigurisht një qasje që parandalon në mënyrë shoqërore dhe pastaj institucionale mundësinë që individ caktuar në çdo cep të Shqipërisë të shohin si rrugë zgjidhje për cilin do problem dedikimin të rrymat e ekstremizmit dhunshëm apo ekstremizmit fetar. Shembujt në Shqipëri na tregojnë që burimi është i diversifikuar në raport me qoftë edhe fenomenin e luftëtarëve në arenat e luftës jashtë Shqipërisë. Qasja jonë institucionale ka qenë kriminalizimi i theksuar i çdo iniciative për të marrë pjesë në një luftë ku Shqipëria nuk është në luftë, nga njëra anë dhe nga ana tjetër, ndjekja e ngushtë e çdo personi që synon organizimin apo rekrutimin apo pjesëmarrjen në luftrat cilat diktohen nga radikalizmi i theksuar dhe ekstremizmi i dhunshëm. Ndaj ne jemi shumë të bindur që qasja e përgjithshme mund sjellë sukses të qëndrueshëm dhe rezultate të qëndrueshme në luftën kundër ekstremizmit dhunshëm, duke filluar me një sistem arsimor dhe edukativ më të fortë dhe me një qasje agresive ndaj promovimit të vlerave, veçanërisht tek të rinjt, brenda shkollës, por edhe jashtë shkollës sigurisht.
Duke konsideruar arsimin profesional, dhe për këtë ministri do flasi, ministri Klosi do flasi edhe më konkretisht, si një mënyrë mjaft e mirë për të promovuar edukimin profesional, por për promovuar dhe vlerat shoqërore, në mënyrë qëndrueshme dhe duke ndërtuar modelet e shëndosha tek të rinjt, larg ekstremizmit dhe larg tendencës për dhunë. Duke promovuar komunitete më të forta, komunitete lokale më të forta, të cilat janë të organizuara në promovimin dhe garantimin e vlerave të përbashkëta, dhe të cilat gjejnë një partner tek institucionet. Kjo domosdoshmërisht nënkupton besimin që duhet ndërtojnë institucionet tek shoqëria, në mënyrë që përpjekja e përbashkët për të luftuar ekstremizmin e dhunshëm të jetë e suksesshme dhe mbi të gjitha e qëndrueshme në kohë. Duke ndërtuar bashkësi fetare dhe komunitete fetare, të cilat përveç harmonisë me njëra tjetrën diktojnë edhe modelet e shëndosha të praktikimit të fesë, duke bashkëpunuar ngushësisht me institucionet në parandalimin e çdo tendence për ekstremizëm të dhunshëm. Duke promovuar sigurisht institucione më të forta, që do të thotë të ngjizin besimin e qytetarëve tek institucionet, duke dëshmuar drejtësi dhe mbi të gjitha dedikim te pandëshkueshmëria. Duke promovuar dhe duke garantuar një sistem gjyqësor efektiv, eficient, që jep drejtësi në kohë dhe që është larg çdo praktike korruptive. Duke promovuar kulturën e refuzimit të bakshishit apo të korrupsionit, gjë që sjell pas një dyshim veprimin efektiv të institucioneve ndaj qytetarit dhe që rrit besimin e qytetarëve tek institucionet, duke shtruar rrugën e sigurt për të pasur partneritet qëndrueshëm ndërmjet qytetarit, komuniteteve dhe institucioneve, si e vetmja mënyrë për një bashkëpunim efektiv ndërmjet gjitha gjendëve në shoqëri për të ndërtuar siguri. Ne mendojmë që lufta kundër ekstremizmit dhunshëm nënkupton dhe përfshin luftën kundër ekstremizmit social, luftën kundër ekstremizmit ekonomik, luftën kundër pabarazisë shoqërore dhe pabarazisë qytetarëve para ligjit, luftën kundër informalitetit, luftën kundër palishmërisë, luftën kundër kriminalitetit, luftën kundër korrupsionit dhe mbi të gjitha luftën e përbashkët të shoqërisë, të medias, të shoqërisë civile, të elitës në tërësi, të institucioneve, të komuniteteve fetare, për të garantuar vlerat tona të përbashkëta dhe për të bërë të pamundur, thuajse të pamundur, përpjekjen e çdo individi për t'ju dedikuar praktikave të ekstremizmit dhunshëm që kërcënojnë më së shumti demokracinë dhe vlerat e qytetarisë në Shqipëri, në rajon dhe sigurisht më gjerë. Ministria e Punëve të Brendshme do të mbajë shnim gjetjet e këtij studimi, sugjerimet e këtij studimi dhe jemi tërësisht të gatshëm të bashkëpunojmë me ju dhe me ekspertët më të mirë në vend, ashtu siç po bëjmë edhe me partnerët, për t'i dhënë vendit dhe qytetarëve një strategji dhe një plan veprimi që është i realizueshëm, i qëndrueshëm në kohë dhe që garanton rezultate të qëndrueshme në luftën kundër ekstremizmit dhunshëm dhe radikalizmit në vend. Faleminderit shumë.